Duvar peste pesje njerëzish, ka qënë kryet të detyrës, qeveria të meret me skafistat, me kriminelat, mos të meret me njerëzit e ndershëm, që djali im ishte me forcat e NATO-s, bëri stërvitje, nuk e lanë të zbriste në tokë, të shplodhesh, po e morën e futën e burgë si kur është kriminel. Se i fulla bejas, nuk më ka bërë asë një gjë, jam krenare, që ka mbrojtur jetën e njerëzve, se si shte jaftë kështet i mbronte. Po, pshiu prova. Mbrojti policin, ku ishte policia kufitare? Policia kufitare, pse zvajti ti merte skafistët e? Di që i kishte në komone? Ata ishin 55 veta me 10 metër në ersir, në 6 balë det. Do shpët 5 veta me 55 veta. Qfar do bënin? Qfar do bënin 5 veta me 55 veta? S'kishin qatë bënin asë një gjë. Mbrojtë fëmi që qanin, ullërinin, të djegur, të përvëluar. Nuk mereshin me maskara loqet. Qa të tyre kishte djali? Djali imi ishte ushtar. Djali imi ishte ushtar. Keni shpres nga drejtësia që do vej në vënd? Me këtë që po shikoj, drejtësia nuk ka. Ska pëse të meresh si kriminelli arrestuar djali imi. Edhe gjithë e kupazin atë, gjithë binën ashtë, të pesë janë familjar. Pse duhet a bënin këtë gjë? Djali imi s'ka bërë asë një gjë. Edhe në qofë se kanë marrë telefonatat që dalin, nuk ruan të telefonin. Telefoni që në tavolin të anijes, se kush do fliste, të flisni që adonin, me ndonë dhe shpëton të kokën, nuk me ndonë dhe të mërshme. Kriminelli që i dikto gjëra, a i ta paguaj. Mbrojnë kriminellën, dënojnë njës të ndershëm. Si u që anjë vëzë dojnë? Drita Breshani. Falem dhe. Në thoj dy fjellë. Në thoj dy fjellë. Ka që të një minë të rrëtë, ama? Ka që të një minë të rrëtë, ama? Ka që të një minë të rrëtë, ama?